ka mbritur në studio një personazh mjaft i veçantë që do të mbyll kalendarin e këtij viti në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit. Ai është dirigjenti amerikan, por është edhe zviceran. Por është pak fare shqiptar. Jo, mos i zbulot gjitha, është shumë shqiptar, megjithatë flet disa gjuhë të botës, është Stefan Lano në origjinal, është dirigjent, por sot quhet Stefan Lano. Dhe pse do na i tregoj vetë, mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirëmëngjes. Good morning. Së pari, faleminderit që e pranuat ftesën, po si e konsideroni veten? Nga jeni në fakt? Çfarë jeni? It's difficult to say. Është e vështirë të thuhet. Growing up, not really multinational home, a Balkan home. My Jam grandmother was rritur Bulgarian. në vende të ndryshme, që shpia ime ka qenë bulgare, imat ka folur greqisht dhe shqip. Unë tani flas kryesisht gjermanisht, kam një grua japoneze dhe një vajzë me origjinë të përzierë. Flas shumë spanjisht sepse punoj në Amerikën e Jugut. E konsideroj veten njeri pa pasaportë. Dhe më duket në një farë mënyrë sikur jam kthyer në vendlindje, sepse gjaku im është gjak Ballkani, gjak shqiptar. Cila është historia e shqiptarit Stefan Lano? Me personally or the name? Your family. The family. I think they were in agriculture. My mother, my grandfather was a farmer. Gjyshi ka qenë fermer, gjyshi nga My mamaja. father began in a shipyard in the States, building ships. Ndërsa i matë ka punuar në kantier detar. Kemi pasur një restorant të vogël. And I began with music when I was 5 years old. E kam nisur muzikën kur kam qenë 5 vjeç, i vlla më bleu një piano. And I was. Ai nuk ka qenë shumë interesuar për të, unë po. Kam luajtur në një grup shumë të mirë. Kam luajtur me këngëtar të muzikës pop dhe rock, si Joe Cocker. Por babai ishte nga Boboshtica. Your father was No, from my father was from Boboshtica. Korça. Directly from Korça. Yes. Okay. E keni vizituar Korçën? Have you been to I'm Korça? going Monday to at least to Do të Boboshtica. shkoj I hope also të to Korça hënën. before I go back to Switzerland. Para se të kthehem në Zvicër, shpresoj të paktën të shkoj në Boboshticë. Megjithatë, kishit menduar të vinit më përpara në Shqipëri? Është hera e parë që vini për të dirigjuar në një koncert në Shqipëri. As with many Eastern European countries, Si me shumë vende të tjerë të Evropës lindore, nuk mund ta kishim munduar që Evropa lindore do t'i hapte dyert happy event for all of us that për një eveniment. Është një ngjarje shumë që na gëzon gjithëve shumë që Shqipëria është një vend i hapur tashmë. my father didn't particularly admire Enver Hoxha, I mat nuk e kishte me fort qef Enver Hoxha, which is understandable. Anyone who që është e spent a lot of part kuptueshme. of his adult life in the United States. Kushdo që e ka kaluar e kupton këtë, që ka kaluar një pjesë të rinisë së tij në Amerikë. If he could see me here now, I think he'd be very happy. Nëse do të më shihte tani, mendoj se do të ishte shumë i lumtur. This visit came about via Croatia. Këtu erdha nëpërmjet Edhe këtu ka Kroacisë. diçka interesante tek mënyra se si Erdhët ju në Shqipëri. keni ardhur tashmë në Shqipëri. Do na tregoni se atë veçantën si Well, ndodhi? yes, it's thanks to your ambassador who is Është now in fal Ljubljana. ambasadorit tuaj që tani është në Ljubljana, Kasimi. quhet Penum Këllum Gjazimi, Kasimi. ish generali? Yes, a wonderful man. Është njeri mrekullueshëm. It's a funny story. I was walking in Është Zagreb. histori interesante sepse po shëtis janë I saw the Zagreb Albanian flag dhe outside of the pash flamurin shqiptar jashtë ambasadës. So I went upstairs and Unë knocked on gjita the door. dhe trokita në derë. A very big man came out, the guard obviously, and he just looked at me. Doli roja që ishte njëri shumë trup madh dhe më pa. Good morning, is the ambassador here? Mirëmëngjesi, i thash, është ambasadori këtu. Dhe ai përsëri më pa. Guten Morgen in German. I Më tried tha English, German and mirëmëngjesi French. në gjerman. Mundova të flas gjermanisht, anglisht dhe frëngjisht. And finally I said, Mama Boboshtica. Në fundit And thash his që kam face lit nënën up. nga And Boboshtica he said, dhe ati "Momento." i ndryshoi fytyra dhe më tha një moment. And the ambassador came to the door and he said, what's this I hear about Boboshtica? Doli ambasadori nder dhe më tha si është My kjo mother was historia born there. për She said, "I'm Boboshticën. from I there." thash që nëna ime ka lindur atje dhe unë jam nga Boboshtica. He said, would you like a glass of raki? Më pyeti nëse doja një gotë rekis, sigurisht i thash. And he's been a very dear friend ever since. Që atëherë ai është bërë një mik And it was shumë i through him ngushtë and për mua. Ilir Kjarni Faltidhi invitation came about. Ilir Here I am. Kërnit, unë jam këtu sepse ftesën ma bën ata.
Keni studiuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, më pas në Gjermani, në Berlin, më pas në Graz të Austrisë, keni punuar në Argjentinë, në teatrin Kolon? Teatri Kolon, yes. Është i famshëm në botë teatri Kolon. I suppose I'm better known in South America than Besoj my own që jam më i njohur në Dhe në Amerikën Uruguay e Jugut se sa në vendin country. tim. In South America, I've conducted Rio de Janeiro, Sao Paulo, Montevideo, Buenos Aires. Kam qenë në Sao Paulo, Rio Si de është skena Janeiro. muzikore atje? Se ne njohim Europën, njohim kompozitorët e mëdhenj, Verdi, Strauss, Beethoven. Si është në Amerikën Latine, skena e muzikës klasike? I think Latin America has a very strong cultural Mendoj heritage. se Amerika Latine ka një trashëgimi kulturore shumë të madhe. Many of them, be it from Italy, Spain, or Eastern Europe, ended up there Shumë as I did in kompozitorë të America. mëdhenj kam përfunduar atje si unë në Amerikën Latine. Their families simply moved, and especially Familjet e Argentina, tyre they went janë on to shpërngulë their dhe European culture. sidomos So it's a very strong Argjentinasit concert and janë opera të mbërthyer me këtë They lloj paid good kulture. fees. I can usually fly business Paguajnë class. mirë, zakonisht unë Hotels are fluturoj lovely. me klasë And biznesi, the public hotelet is janë të fantastic. mrekullueshëm dhe publiku Typically është Latina. fantastik. Është fati është atje. Të lëvizësh në vende ku ka dhe traditë muzike, ku ka histori dhe të vish dhe në Shqipëri. Si duket? Të emocionon të vish në Shqipëri? Të performosh përpara publikut shqiptar? Yes, very much so. Po, shumë. I've traveled so much over the last 35 years. Gjatë 35 vjetëve të matter fundit what kam language, udhëtuar shumë, people are speaking, pavarësisht there's a gjuhës që njerëzit Fortunately, a flasin. certain sameness to everywhere. Njësoj është gjithandej. Countries that have been under dictatorships, whether in Latin Vendet America, që kanë qenë or Eastern në Europe, diktaturë, qoftë në Amerikën Latine ose në Evropën Lindore, have a certain social heaviness about them. kanë një lloj rëndese sociale, janë pak të rëndë në kuptimin social. But I think it's part of the human condition that we always want to Por improve. mendoj se është pjesë e të qenit njëri, asaj pjese që ne duam ta përmirësojmë gjithmonë. Our personal conditions and those for our families or children. Edhe And I have kushtetet that tona feeling here. I walk a personale. lot, which is why I always have good walking shoes on. Eci shumë, kjo është arsyeja pse kam këpucë I've të already mira walked për të around a ecur. large portion of Tirana, gotten totally E kam lost shëtitur më këmbë një pjesë të mirë Tiranës dhe kam humbur pothuajse during the afternoons. And gjatë pasditeve I've encountered only friendly people. dhe jam ndeshur vetëm me njerëz miqësor. Sometimes they're astonished. They say, what are you doing here? Ndonjëherë Conducting the habiten dhe orchestra. më pyesin çfarë bëj këtu, i them që dirigjoj orkestrën. I always enjoy getting to know a new place, but it has a different Më flavor pëlqen now. gjithmonë të njoh vende të reja, por tani ka tjetër shije. Because I might well bump into a cousin. Sepse mund të rastisi që të takohem me ndonjë kushëri. Ke pyetur, ke njerëz këtu kushëri? I imagine I must, but it's been so many Besoj years. se duhet kem, por ka ngaluar shumë vite. Nëse dikush në qarkun e Korçës, në qytetin e Korçës, në Boboshtis, po na shes sot dhe më kujton Të kontaktoj me Vizion kushëriri, Plus. si quhej babaj? Leno, The name, the first name. George, Yorgos in Greek. Në qoftë se dikush mban mend Jorgji Lenon, dikur që ka emigruar në Amerikë, mund kujtohet se ka ardhur i biri, do dirigjoj në orkestrën e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit. Megjithatë, do doja nga regjia të më ndihmoj pak me pamjet e muzës, se kush është muza do ta diskutojmë vetëm tani, vetëm t'i ndjekim pak çaste. Muza Rybačkite nga Lituania. This looks like an encore from a concert we played. And this hall is luminous. Ku është kjo? Ku ishte koncerti? E mbani mend jo?
Sepse ju keni dirigjuar këtë koncert. Lithuania, in Vilnius. That's the Philharmonic Hall. Okay. Në Monaco. This was an encore after we had played the Liszt. Besoj se që ka qenë një pjesë e dytë, pasi e kemi luajtur, pasi e ka kërkuar publiku ta interpretojmë për së dyti. It was the Franz Liszt This was Debussy, I believe. We had done both Liszt concertos on this concert. I kemi bërë të dy koncertet në këtë vend. Ju keni luajtur edhe më parë me të e njihni pra. Cili është repertori që do të luani në koncertin e datës 19 në Tiranë? 19-20. This will be the Chopin, the first piano concerto. Musa must leave for Geneva and to Lithuania again. She'll be playing with Teddy Papavrani. Në Gjenev për të luajtur me Teti në Lituani javën tjetër. And Friday night we'll do both Chopin. Të premten do të bëjmë edhe Chopinin dhe Brucknerin. Si e konsideroni nivelin e orkestrës tonë gjatë provave? I think they're very good. Shumë të zotët. Surprisingly good. Nice people. Të mirë, janë njerëz të mirë. The strings particularly, I think, are more or less the Russian school. Mendoj se pak a shumë gjasojnë me shkollën ruse. And it's not an easy program by any means. Nuk është as pak program I lehtë. In Albania. Është hera e parë që bëhet në Shqipëri. Large, architecturally massive. Është I gjerë nga ana arkitekturore dhe masiv, por shumë mirë është atmosferë e këndshme. Megjithatë, I keni njohur? Më parë ju përmendët Teddy Papavramin, po ka dhe të tjerë instrumentistë apo solistë shqiptarë në teatrot më të mëdhenj të operës dhe baletit në Europë. Keni njohur emra të tjerë shqiptarë është famshëm, të muzikës klasike, Ermonila Jao. There's a soprano named Mula. Është një soprano me emrin Mula. Of course, Teddy Papavrani. Zagreb, sigurisht Teddy Papavrami. A soprano from Los Angeles named Alexandra Koku. Është edhe një soprano nga Los Angeles, që është edhe inxhinier. Ka studiuar në Stanford, është një këngëtar shumë I mirë. Janë ka disa. Po teatri ynë I operës dhe baletit, ky ku jeni sot, ku do të performoni si ju duket? In desperate need of renovation. Ka nevojë të menjëhershme rinovimi. It's a very dry acoustic. Akustika është shumë e thatë. In orchestral classical music, a dry acoustic is muzikën klasike është akustika e thatë është e njëtrajtshme me një puthje të thatë. Duhet të investohet the quality of the orchestra and the ballet. Në cilësinë e orkestrës dhe baleti meriton që të ketë një tingull më të mirë. Këtë javë do të bëj maksimumin, mendoj të amplifikoj pak orkestrën që të jehoj tingulli, por duhet vërtet të rinovojnë. Të heqin tullat dhe të investojnë me dru. Keni një merak për para koncertit? That worries me. No, I'm mostly concerned that we have a good crowd. Jo, më shumë më shqetëson që të kemi mjaftu shumë publik, por që të bëhet edhe një publicitet. In most countries, I think perhaps Austria and Germany being the exception, shumicën e vendeve, classical music is being pushed aside. Përveç Gjermanisë dhe Austrisë, muzika klasike po lihet më njanë. There are so many venues for entertainment. Ka shumë vende për argëtim, duke filluar që nga televizioni, videolorat, interneti, apo kultura universale ka filluar të mbysë. Dhe shumë qeveri nuk investojnë as në Uruguay se kanë bërë, kanë menduar që ka qenë elitiste në spanjisht. Unë nuk jam dakord me këtë. Mua më intereson që të ketë shumë publik dhe të ketë publik në moshë të re. Dhe sallat jetë mbushur plot. Artistikisht nuk kam asnjë merak. Që do të ketë publik është e sigurt, mosha e re është e diskutueshme. Dhe ne jemi të bindur që do ta kesh publikun dhe do të dorëtrokasim fort. Ishte Stefan Lano, do të themi ashtu siç e ka shkruar se na e tregoi historinë I ati I tij kur emigroi në Amerikë në Ellis Island, aty ku mblidheshin emigrantët. Ai që e shkruajti emrin e shkruajti Lano për shkak të shqiptimit Lano dhe mbeti I tillë Lano. Ne urojmë sukses e dirigjentit. Faleminderit që ishit me ne në studio. Ishte emisioni 7:05 për ditën e sotme. Do të jemi nesër në 7:05, kalofshi një ditë sa më të mbarë. Mirupafshim.